Gjë unë për lekë, s'kam problem. Nuk bëj si e virgjër si këto tjera. Gjuj një avion, flasim privat. O po, mama, gjuj dhe një avion bëj 50 euro, aman o Zot, se do vdes. Stara shku, i ka qifsha roce që ke pederasti, thash unë. Kjo është bythqim Greqia. O Puma, të lutëm. Ti mos qesh ti e, se ta mora ngoj 4 herë. O Puma, edhe një avion bëj 50 euro, e mbyll direkt live-in, për Zotin. E mbyll direkt live-in. Për ko kalamajve, të lutëm. Të lutëm. Edhe një, edhe një, edhe një. Edhe një nuk kërkoj më, do ikin gjumë. Do ikin gjumë. Aman të flej gjumë rahat, të lutëm. Aman. Aman të flej gjumë. Të lutëm, du me flej gjumë. Edhe një avion duhet. O Puma, me ty po flas. Shkruani gjithë avion, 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 se ngrefët kë. Shkruani gjithë avion. Po zgjum pra mo kë, isha Puma gjuj dhe një avion. Shkruani gjithë avion, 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 bravo. Gjithë avion, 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 avion. Shtazane. Avion, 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 avion. O Puma, këtu je? Ato të mush me një? Ta mush me njën? Avion, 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 avion. I morë dhe kjo që në pikush dhe në shqiptar, se këto janë bythqime dhe ne. O Puma, o Puma. Puma, publiku po kërkon një avion, Puma. O Puma, aman o Puma, se nesër si dje çfarë do futëm. Paktën ta vej ditën përpara nesër. Do lame, do bëj pazar, do marr kalamajtë. Allah, Allah, o Puma. I ka për i se dhe unë do iki tani. Tash sa po marr edhe një avion. O Puma dhe një avion të ikin gjumë, se s'më zë gjumi. Nuk më zë gjumi pa lek. Aman, ore, të hajtë sa bukë. Hiku Puma, hiku. Jo, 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 nuk hiku zemër. Edhe një, edhe një ta mbyllim live-in, edhe një. Edhe një zemra ime, edhe një, edhe një, të ikim të flejmë gjumë. Nuk kërkojmë mo. Se bëj 50 euro, kupton. Ariani, ua, Ariani. Ua, ua. Arian, mos më merr sysh, ë? Mos më merr sysh. Aman e grua, Puma, edhe një. Mëngjesi. Arian, gjune gjo ti kafe. Hajde, do të pi kafe me lekët e tuja sot, hajde. Hajde Arjan. Ua, Puma m'la. Ha pra mo, Arjan. Aha, ky Arjani s'pas ka më lek lale, ky gjunte kur gjunte ky. Ta heq dhe follow-un ty se s'ma pas ke kthy ti mu. Bëj follow-un ty ti s'ma kthen mua, që ja ropt. U më djeg tërë Shqipëria. O Puma. O Puma. O Puma, hajde të shihemi. Të lutëm. Zgjidh o karin o dollarin, nuk di ça të zgjedh. Kjo është pyetje vështirë. Karin apo dollarin? Unë do kisha zgjedh dollarin për Zotin. Leku mezi gjihet kurse kari është kollaj. Ti moj dashnore, thirre më atë një avion tiki, se 2% kam bateri u fik për Zotin. Aman se 2% e kam, pasha Zotin, pasha Allahun, 2%. Thirre më edhe një avion tiki në gjumë, ta flej ora 7 e gjysë të ke unë. E një avion të bëj 50 euro shpirt, Puma ktheu. Puma vetëm një avion, për Zotin hika. 2% do më fiket telefoni. Oh, oh, Puma, hajde këtu. Hajde këtu. O Puma. Ngeli goja ke ty, ore, s'kam thirrë najherë as dashnorët e mi kështu. 2% e kam. Po ik më Eliza, ik, ik më gru. Ik më gru se jena për rrugë. Jena për rrugë. Kam dy rrugë për të bo. I kemi pushime kalamajt në zemra. Bo kam punu një muj, mu ka qinë nona këtu me ju. Do nisëm. Shumë shpejt. I kemi kalamajt e mi unë. Do qetësohem, nuk e di. Në herë them s'do hynë TikTok, po ju e dini që u s'rri dot pa lekë. Kur më dalin lekët mund të tërbom, duhet edhe të më hynë. Janë në shkollë kalamajt, po, po. Oj zemër 1% e kam, nuk vjen më puma, ma thuj. Ma thuj, apo ta ven karikim. Mm. Njerëzit punojnë me vite, unë do ishë, unë i depresion. Unë një muj e kam punë, pasaj duhet pushime. Të dalë që ti s'pi kafe në i herë. Jashtë. Kam nevoj për vapë, për nxehtë, nuk rri dot n'dimër unë. Unë solla në i dy vjetë. Nuk vjen më ditë tjetër tani, a baba na la pa bukë në që u mbyll. Po e mbyll pra unë njerë se 1% e kam. Para se të më mbyllet vetë telefoni, po e mbyll unë. Natën, faleminderit o dashnore. Ja, unë shakarin dashnorit tatë.